Dhjetra tregtar pranë rrugës 28 nëntori në Elbasan ngrenë shqetësimin se zgjatja e punimeve në rrugën pranë dyqaneve ku ushtrojnë aktivitetin po u dëmton punën. Sipas tyre, nga gjendja ku ndodhen punimet krijohet pluhur në kohë me diell dhe baltë në rast reshjesh. Tregtarët kërkojnë nga bashkia e Elbasanit që të përshpejtohet puna dhe rruga të mbarojë para dhjetorit, kur dhe është afati zyrtar. Tani pluhuri këtu ikën gjithandaj, hyn nëpër familje, nëpër dyqane. Po ashtu edhe rrezika se kërcet guri, kalojnë makina dhe aksidente po thuhet mund të bëhen. Makinarit punuan po thuhet një javë afërsisht 10 ditë. Pastaj u ndërpret puna. Që nga ajo sa shpunuar fare. Rruga ime duhet rregullu kjo rruga, se shi biznesi shi se janë këtu. Na hyn gjithë rana mrena. Po na i lutem shumë kur them ju lutem shumë të ta ndërtojnë rrugën, ta bëjnë siç ka qenë. Se ne në morëm qafë. Kjo rruga ka e 2 muaj këshu. Edhe ne ve prekemi nga kjo punë, dhe me zjezim. Qazimit i kishte marë masa, që ose s'kishte lek, mos ta prishte rrugën. Bashkia Elbasanit thot se po investon në 18 rrugë dytësore të qytetit me një vlerë 4 milion euro gjithsej.